nga skuadra e tij kërkohet titulli. Presidenti Gazmend Demi bashkë me tifozët kanë vetëm një mendim, dhe trajneri i Partizanit Sulejman Starova duket se nuk po gabon. Me qetësin që je përvoja, po drejton skuadrën drejt objektivit të madhë. Një hape bëri në suksesin 2-0 ndaj luftëtarit dhe analiza e Starovës është e thjeshtë. Kur duhet me mobilizim maksimal, kur managjohen emocionet e gazet gjitha, edhe të lërun pak i ka futbolit këto se mund të kishim shfrygju, edhe ne. Ne mund si tjetër mas 2-0-shit, që të knashim me 2-0. Një shqetësim është golovrazhi që mund të vendos titullin, Kuksi e ka më të mirë. Në qoftë se ka diçka për golovrazhi që ishte korabi, unë si trener nuk më thoshe para neshës që na duhet golovrazhi, sepse mendoja që mund të fusë në i shenjë euforie. Fakti që nuk raku mirë në atë neshëm ka ngellë që duhet këshim botisimet e për gole. Por herënsishme është që neve besojmë ke 8 finalet, për të marë 8 finalet, së duhet ka bëjmë aty. Fili dhe Bardhi luajt në titular, ndërsa ka pasur shumë ankesa për aktivizimin e pakët të tyre. Si është opinioni i trajnerit? E shumë mirë, edhe Fili dhe Bardhi. Fuqia skuadrës nuk është vetëm këtë 10-11 veta tonë. Fuqia skuadrës është këtë në gjithë grupit cilët ju e shifni edhe lojtarët e gatshëm që mund të bëjnë shumë mirë edhe si lojtarët e formacionit. Pra i skuadrës që është për kampion duhet këtë këtë fëtyrë. Starova ka fituar titullin e fundit me Partizanin në 1993, si dhe titullin e tij të fundit në 2005 me Tiranën. Në momentin e krosimit, po ka shkuar jashtë për